Njavë pas arrestimit, Ilir Meta reagon nga burg. U rëmbeva nga mafia në pushtet me deklarimin e pasurisë dhe shpenzimet shëndetësore merret ish gruaja. Kjo është letra që ka shkruar Ilir Meta, në fakt do ta lexoj për ju dashur miq, edhe duke qenë se shpeshherë ju jeni në gjendje pune dhe nuk keni kohë të lexoni letra gjata, dhe tashmë mund ta dëgjoni dhe ndritare letrën që ka shkruar Ilir Meta nga burgu. Letra e Ilir Metës thotë: sot u mbusha një javë nga rëmbimi im i palishëm dhe kriminal nga tontumakët e regjimit të Dumdumanit, që ka ndërtuar Edi Rama dhe mafia ndërkombëtare në vendin tonë. Është e qartë si drita e diellit që ky rëmbim i planifikuar prej kohësh ndodhi tani pikërisht në prag të fushatës zgjedhore 2025-s për t'i garantuar narkoregjimit përmes narkodrejtësisë edhe 4 vite tjera sundimi në kurrizë të shqiptarëve dhe në dëm të interesit kombëtar. Përse duhet rëmbente në mes të autostradës? Përmes një skenimi që zgjati minuta të tërë. Presidenti i Partisë së Lirisë, partia e tretë parlamentare në vend prej 20 vjetësh dhe ish presidenti i Republikës, i cili gëzon mbrojtjet veçantë nga Garda e Republikës, ngrepi pyetjet Ilir Meta. Sepse i është mangur thirrjeve të spakut apo drejtësisë ndonjëherë? Apo se ka kryer ndonjë krim në flagrancë? A nuk e rëmbyen dhe Aldo Moron brigadat e kuqe me uniform policie, do t'i pyesja të gjitha ta pseudoanalist që janë të shqetsuar nga kundështimi im da i këti akti kriminal dhe mafios. Pas një dokument juridik, pa etik dhe duke përdojnë një forcë kafshërore që vjen nga instiktet shtatëzore ati që urdronë. Jam shumë i qartë se ky rëmbim është një nga konsensus i gjeri përgatitur nga faktorët më malin, të cilët i tmeron prania Ilir Metës në jetën publike, të vërtetat që ai thot dhe që gjithmonë janë provuar çmontimi i Rama Formës në Komisionin e Venecës, që ka zgjesuar shtetin e së drejtës dhe ka instaluar një junt të rrezikshme policore, gjyqësore dhe bandash. Ajsa dhe Vietnami ka indekset e drejtësisë më të mira, ka shkruar Ilir Meta. Rëmbimi Ilir Metës nga mafia në pushtet me urdhët tre mercenarëve të saj, Altin Dumani, Arben Kraja dhe Sotir Klapi, u bë me qëllim që të pamundsoj sa më shumë mbrojtjen publike në media e debate nga akuzat qesharake dhe të stisura, të cilat nuk përmbajnë asnjë fakt apo provë penale kundër meje. Hetimi ndaj meje ka nisur qen dhjetor të vitit 2019 në bazë të kallëzimit një njeriu të dënuar nga gjykata për dhunë në familje si Romeo Karaj, cili ishte edhe punojës i regjimit OSHE dhe dikur bashkëpunëtori Kastriot Ismailaj te Çezdia. Kjo çështje është filluar në kohën e përplasjes së madhe për mbrojtjen e gjykatës kushtetuese midis meje si presidenti i Republikës dhe qeverisë së Rilindës, që donë të grapiste gjithë antarët e gjykatës kushtetuese që të kemi këtë Rama form që e dinë gjithë shqiptarët. Për vite tërë, Altin Dumanin bashkëpunimi Edi Ramën dhe Damian Gjiknurin, jo vetëm joshën shumë persona për të bërë deklarime të rema, por edhe intimiduan shumë të tjerë që kishin probleme me drejtësinë për vjedhje dhe mashtrimin, si në rastin e Elvis Mata që ka qenë krau i djath i Kastriot Ismailaj për t'i përdorur në gjyqin e arbitrazhit në Vjenë kundër tij. Por dhe më pas për të bërë deklarata mashtruese lidhur me marrëdhëniet e mia me Kastriot Ismailaj. Po kështu përmes dritan pritit dhe Tom Doshit u përpoqën të përdorin të afërmin e tij për të më provokuar mua që ndryja për lirimin e tij dhe më pas i nxitën për dhënë intervistat pa vërteta. Lidhur me këtë çështje, sekretari i kuvendit kam çuar informacion zyrtar prokurorisë dhe i kam kërkuar të merreshin masa, pasi ata dhe mund të eliminonin zonja Vojsava Ismailin, e më pas pretendonin se këtë kisha bëru një gjojës si akmari ose për të zhduku një dëshmitar që ku në fakt s'ka ekzistuar si i tillë. Altin Dumani e di shumë se Kastriot Ismaila e kishte lidhjen me Çez shumë përpara se unë të bësha zëvendës kryeministër dhe ministër i jashtëm për shkak të partnerës tij amerikane Rebeka, dhe nuk jam unë personi që kam lidhur me Çekët. Po kështu, Dumani e di shumë se lidhjet me Çez i mbante ministria e ekonomisë dhe energjetikës në emër qeverisë shqiptare, si dhe aksionere me 24% në Çezdia. Dumani e di shumë se marrëveshje midis Çezdia dhe është firmosur në 1 shtator 2010 dhe ishte marrëdhënie midis kompanive me interesa reciproke. Pra, kjo është një letër shumë e gjatë në fakt që ka shkruar Ilir Meta ditën e djeshme, gjithashtu thot në fakt dhe ndër të tjera Ilir Meta thot dashur miq, edhe për shkak të gjatësisë që ka letra që ka shkruar Ilir Meta, do doja përsëri të rikthesha. Përfundimisht thot, më duhet të deklaroj shkurt se në gjitha pretendimet që ngres paku për hetimin 20 vjeçarin ndaj me ka vetëm dy raste që duhet sqaroj.
Mos deklarimi si pas tyre i shpenzive të mija shëndetësore në vitin 2013 në vjen prej 7.321 euro dhe nëntor 2014 prej 7.984 euro në klinik në Austri. Pra bëhet fjalë vetëm për 15.000 euro në total në 20 vite e tim, thot. Më duhet si aroj se kjo ka ardhur për shkak të garancive të pavërteta nga ish bashortja ime se çdo gjë ishte paguar e deklaruar si pas ligjit. Pra, në këtë letër ka sulmuar Monika Kryemadhin vet Ilir Meta. Pastaj çdo gjë tjetër ishte vetëm një makinacion për të më veshur mua përgjësi që nuk më takojnë, pasi me procesin e deklarimit pasurisë apo shpenzimeve shëndetësore dhe mjekësore, merje ish gruaja ime në mirëbesim të plot duke patur dhe avokatin, duke patur dhe avokatin dhe noteren për tot çështje, por dhe shumicën e pronave. Lidhur me lobigje, si që e sjarova dhe në salën e gjyqin, djenin time çdo gjë është bërë si pas ligjeve shqiptare dhe amerikane dhe kur nuk kam autorizuar veprimet palishme. Në salën e gjyqit, me shkresën konkrete, demonstrova se si kompania Mekon Group kishe regjistruar në fara Departamenti Drejtësisë një kontratë në shkruar nga një avokat greko-amerikan fidis pa djenin dhe autorizimin tim dhe të LSI-së. Në 20 janar, presidenti Mekon Group i kërkoj zyrtarisht fara Departamenti Drejtësisë të korrigjonte atë marrëveshje pasi kryetari i Kuvendit të Shqipërisë zoti Ilir Meta na tha se ky person s'ka qenë i autorizuar nga ai dhe LSI-a dhe se qëllimet e bashkëpunimit janë të tjera. Po kështu duhet të sqaroj lidhur me dy kompanitë e lobimit të prezantuara nga shqiptari amerikan Adrian Shatku në djenin time çdo vendim i LSI-s ka qenë i lishëm në respekt të ligjit shqiptar dhe amerikan. Nëse spakut i rezultojnë diferenca midis deklarimeve në KQZ dhe përfitimin nga kompania e lobimit për interes të LSI-s, SPAK-u dhe FBI ka patur gjitha mundësit të verifikojnë se cilët persona ose kompani kanë paguar në Amerikë dhe t'i vendosin në ndjekje penale. Është e pa diskutueshme që unë, Ilir Meta, kem autorizuar dikë që të bëj veprime të tilla ose kam patur djeni. Në anën tjetër fakt dashurmi që është një letër e gjatë e cila Ilir Meta kanë ngritur dhe pikpyetje tjera, thot si nuk u shqetësua SPAK për shumë ligje me porosi dhe emrat përveçëm që bëri Edi Rama dhe u denoncua nga presidenti i Republikës, akoma më absurd thot është konkluzioni se menjëherë kryetari i parlamentit ka biseduar me kryetarin e AKP-it për shqetësimet e ngritura nga e vetmja kompani shqiptare në fushën e telekomunikacionit Plus që kanë ndërhyrje për favorizim ku ankesa e tyre ishte se po diskriminoheshin nga kompanitë e huaja. Ndërkohë që te Plus kishim aksionerë shqiptar dhe shqetësimi tyre nuk mund t'i ignoroj. Si përfundim për sot e gjithë fletërufteja e SPAK-ut kundër meje është justifikim për të realizuar aktin e rrëmbimit dhe izolimit thellë politik me qëllim që në koordinim me Edi Ramën, Erion Velin Shish dhe bashkëpunëtorët e tyre të infiltruar në Partinë e Lirisë të rrëmbejnë drejtimin e kësaj force politike për ta kthyer në një freskore të regjimit. Kjo gjë nuk ka përndodhur kur nda i kërkoj sekretarit përgjithshëm zotit Teddy Blushit, kryesisë dhe gjithë strukturat tona anë e mban vendit, t'i japim përgjigjen e merituar këtij skenari o gurzi për demokracinë. Se partia Liris nuk mund bëhet partia e tradhëtis, pra kjo ka qenë letra të cilën e lexova me disa momente dashumi, gjithë letrë mund t'a keni edhe në portalin dritare.net dhe mund t'a lexoni reagimin e presidentit ish presidentit Ilir Meta dhe presidentit të partisë së Lirisë i cili me sa duket ka bërë akuza dhe ndaj SPAK-ut por tashmë ka bërë akuza dhe ndaj ish bashortes së ti dhe tashmë do duhet shumë se si do të vazhdoje gjithë kjo betejë që ka ngritur Ilir Meta me sistemin e drejtësisë por dhe si do të shkoj beteja politike duke qenë se i ka thënë Teddy Blushit dhe kryesisë të vazhdoj betejen si partia e Lirisë. Tashmë do duhet shojmë, ju bëra vetëm një përmbledhje për të pasur dhe ju një informacion të ngjarjeve më të fundit. Rikthehemi përsëri në dritare mbi zhvillime dhe ngjarjet më të fundit, mos u largoni.